A ka pas tentativa prej vetëvendosjes, madje edhe jo zyrtare, mes miqve që njifën me ju kërku votat? Po sigurisht që ka pas, normal që ka pas. Përgjigja është jo, dhe unë jam i thori përgjigjes jo. Kur po flasim për krijimin e një qeverie, Aleanca është partia 4 me numër të votave. Sepse për krejt këtë kohë, ku nuk kemi institucione, dikush duhet me u bo përgjegjës, dikush duhet me marrë përgjegjësinë. Ofertuesi është partia më e madhe në Kosovë, e cila nuk i ka bo veprimet e duhura. Do me thonë po thuni më shku në zgjedhje, me marrë përgjegjësinë. Dhe ofertuesi dytë është partia dytë më e madhe në Kosovë, e cila nuk është që ka bo ndonjë hap, i cili ja vlen me u vlerësu dhe me u marrë seriozisht. Dhe në një farë mënyrë asë nuk është diskutu në suaza pak ma serioze. Dhe unë po du me thonë diçka para qytetarëve të këtij veni, që përgjegjësinë duhet me marrë për mos veprime dikush. Mirë, po nuk është Aleanca që duhet me marrë përgjegjësinë për mos veprime të subjekteve që kanë marrë besim pak më të madh. Dhe këto mundova me thonë. Edhe për mu, në rrasë dëgjona unë jam jetari e sajnë që Aleanca me qëndru në opozit, në çfarëdo variantit mëshme, dhe jam po ashtu jetari që Aleanca me konkurrua vetme, po bu para koalicione me askan, për shkak se shpesher e ke mashtru vetën, dhe ju kemi nështru nështë disa ambicjeve që të bojnë për me hynë qeveri sa me kryen do një premtim, ose me pas një farfuqie në ekzekutivin e këti veni. Ju ka dalë keq bashkë, për thu se ju ka dalë keq. Nuk po thëmë që në ka dalë keq, mirë po... Keni qeni treti, keni pas kryeministri. Po flasim për produktin e koalicionit në atë kohë me ish-presidentin Rugova. Unë besoj që Kosova ka pas një seriozitet në atë kohë, dhe i ka pas disa gjana që ndroj mendësia qeverisëse, për shkak se u bo një qeveri ma serioze që si shpa dhe i në atë kohë, ma e përgjeshme. Je të folë për 2003-ën, 2004-ën? Jem të folë për 2005-ën, dhe po flasim... 2005-2007. Po flasim për pjesën tjetër, e po ashtu, Zotë Erdinaj ka pas një sukses, kalon gjurëm në qeverisjen e këtij veni, sepse janë gjana të prekshme, janë vendime të prekshme dhe janë produkte të cilat shteti jeton me to. Dhe tash jemi në një pozicion ku shteti ka degradu shumë në çdo aspekt për cilin mundë me fol, e fatmirësisht që administrata shtetërore ende funksionon dhe i ka punë të veta, i kryen punë të veta. Mirë, po nuk është në një sukses dhe të funit unë e ma suksesin me ato a ke vendosë të një target, a ke një model, si shtet që donë me i përngjose, që donë me për një periudhë caktu me kohore, donë me arritë synimet e një shteti që e ke marrë si... Mira, i din debatet, apo zhvilluan debatet brenda partis lidhur me votat e juja, a me adhona jo na i qeverie, mandatarit par, mandatarit dyt, apo s'ka hes debat një? Nuk ka debat mbrendshëm, cili do jetë pozicioni jonë në rase kemi një ofertë të tillë, mirë po deri tash nuk ka diçka të sigurt. A ka pas tentativa prej vetëvendosjes, madje edhe jo zyrtare, mes miqve që njifën me ju kërku votat? Po sigurisht që ka pas, normal që ka pas. Edhe përgjigja, a është qështu si ju tja? Përgjigja është jo, dhe unë jam i thori përgjigjes jo. Pej të tënve përgjigja jo, s'ka na i kush që i ka dy mendje? Jo, nuk e besojnë, nështë ka dhe dikush, sepse na jemi në demokraci dhe mbrana në subjekti funksionojnë me këtë parim, ku gjithë cili është prej mendimin e vetë, mirë po unë jam i mendimit që mos me pas.